Atëherë, Flor, duke qenë se je çum dibre, edhe këndon këngë të bukura dibre, do këndosh një këngë? Për mua, do më përshëndesësh mua personalisht. Faleminderit shumë. Është radha e Florit në Why Not të këndoj nga Batalioni. Më përshëndes gjithë dibranët kudo që ndodhen, edhe krejt shqiptarët e diasporës. Patjetër!
Dashin ma kelom ma me dile dile me dile dile me dile dile Pasha zotin e tundra e nuk e kupton sa ma thuj dash o po ndon di har Dashin ma kelom ma me dile dile me dile dile me dile dile Pasha zotin e tundra e nuk e kupton sa ma thuj dash o po ndon di har Ajde! I'm so thin.